Nga vjen fati? Vjen nga Zoti. Kë favorizon Zoti? Çfarë e bën Zotin të të pëlqejë? Zoti të pëlqen kur përpiqesh. S'ka asgjë që e zemëron më shumë Zotin se sa të shpërdorosh atë që të ka dhënë. Nëse i jep dikujt një Ferrari dhe ai kujdeset për të në mënyrë perfekte, je i lumtur. Por, nëse ia jep dhe të nesërmen e sheh makinën plot me blishta cingaresh e të trajtuar si plehrë, do të ishe i lumtur që ia dhe? Zoti të ka dhënë vetëdije, të ka dhënë trup, të ka dhënë mendje, dhe ti as që po i përdor fare.